Jemi rikthyer sërish me pamje të drejtë për drejta nga stadiumi Selman Selmasi, miq të RTS Sport. Do të nis tani pjesa e dytë e testit miqësor mes Vorës dhe Dinamos. Pjesa e parë mbyllur në shifra 0-1 në favor të skuadrës së Nevil Dedes, në favor të blurve, me golin e shënuar në minutën e 44 nga Asion Daja. Një pjesë e parë deri diku e ekuilibruar, natyrisht me Dinamo me më tepër intensitet në lojë, me më tepër çarkullim topi, me më tepër raste, por duhet të theksuar edhe loja mjaft pozitive. Shpeshherë gati e barabart e skuadrës së Vorës, patën një shans mjaft të mirë me Bashën, i vetëm përballë portierit Dani nuk ja doli dot që të shënoj për të kaluar në epërsi skuadrën e tij. Mtej ishte pikrisht Daja, pra që arriti të shënoj për Dinamo. Starton pjesa e dytë me një topi i gjatë përpara. Rikujtoj edhe njëherë formacionet. Vora luan me Hidin, pastaj Mashi, Gjoni, Vrapi, Qato, Gjemalaj, Sefa, Basha, Lala, në vendin e ballës Zena dhe Rabosta. Kurse pra formacioni i Vorës, kurse Dinamo me Dani, pastaj Dikson, Samake, Vokri, Almuça, Lilaj, Daja, Ymeri, Diogo, Danaj, Redon Danaj dhe Reginaldo. Topi kontrollohet nga Dinamo, vitet me Lilajn. Ndërkohë është larguar Reginaldo dhe Danaj. Në lojë janë Marku dhe Bakaj. Reginaldo dhe Dani më sakt, portieri Dani dhe jo Danaj. Dhe në lojë është Bakaj, Edvan Bakaj në port Dinamo. Ndërkohë që është larguar Reginaldo, në lojë sulmuesi Marku. Lilaj me këtë top për para. Marku po luan në krahun e djathtë të sulmit. Dana i mbetet Majtas, ndërkohë që ka kaluar në qendër si sulmues kryesor Diogo Maranho, braziliani. Tolant Marku pra po luan në krahun e djathtë. Edhe ky një emër shumë i rëndësishëm në futbollin e kategorisë së parë në sezonet e fundit. Ka luajtur për Kastriotin, për Korabin. Tolant Marku. Rivëni me duar i përket bluve. Gjoni. Topi kontrollohet nga Bakaj. Këtu ka një faul. Eviton Danaj.
Kokri. Dixon. Edhe njërë mbrojtësi i qendrës, rezikon këtu Dixon, e këthen topin prapa tek Bakaj. Topi humbur, Basha, gabon në pasim. Ja, dhe tjetër top që ndalet nga Gjoni. Tjetër fal. Ndjekim edhe njëherë. Tërko janë kryer zëvendësime edhe të skuadra e Vorës. Në loj janë Stafa dhe Kallaku. Amri Kallaku dhe Elion Stafa. Janë vendosur të dy në mbrojtje, njëri në qendër, numri 4 Stafa dhe tjetëri në kramet djatë Kallaku, mbrojtësi djatë. Janë larguar Mashi dhe Qato. Të janë dy zëvendësimet e Vorës. Lilaj. Zhvendosët lojën në kramën e majtë, aty ku është talë Muqa. Danaj. Është Ymeri tani, vjen pasimi. Rivënia do t'i takoj Dinamos. Lilaj. Ja, dhe këtë topi gabuar nga Asion Daja. Marin topi në vorakët me numër 21 Lala. Topin e kontrollon Bakaj, tani Dixon. Diogo, shumë larg portës. Edhe njëri vënie me duar. Vokri top prapa për Dixon. Përgatitem për zëvendësim tek Vora, do të hynë në lojë numri 7 Kleidi Nikola, sulmues 20 vjeçar. Tekim të mundësi tani hapet mirë loja ja dhe kjo goditje ka pritur Hidi. Pritim mjaft e mirë e Hidit. E ndali tentativën e Ymerit. Ersil Ymerit. Pikërisht Ymeri e kthen prapa. Diogo. Almuça.
Danaj Mugadel. Dy zëvendësime madje, numri 7 dhe numri 5 tek skuadra e Vorës, presi që tham Klejdi Nikola Sulmues dhe numri 5 Kesli Shani. Dalin Lala dhe Basha. Në total 4 zëvendësime tek skuadra e Vorës në këtë pjesë të dytë, 2 zëvendësime tek Dinamo. Hyri portieri Bakaj pra dhe sulmuesi Taulant Marku në vendin e Reginaldos dhe portieri Dani. Dixon. Topi gabuar. Bakaj. Ymeri. Laj me këtë top të diskutueshëm ndërhyn Vokri Marku. Dhe njërë Sabien Lilaj. Daja, Lilaj. Hap rrugën topi mjaft mirë. Asion Daja. Zhvendosët loja. Vokri me pasimin e me njëhershëm në drejtim të Markut. Nuk kalon ai top. Samake. Lilaj. Almuça në këtë rivënim e duar. Se fa shtrëzuar, fiton faul, goditje dënimi në favor të Vorakëve. Nëse do të arritë të fitoj këtë miqësore, për Dinamon do të ishte fitoria e dytë radhazi në testet miqësore, natyrisht rezultatet pak rëndësi kanë, por sigurisht që fitoret ndikojnë në anën psikologjike, rrisin besimin e skuadrës, rrisin besimin e lojtarëve. Veçanërisht fitore të radhazi, edhe pse teste miqësore përgatitore në pritjet nisjes së kampionatit në kategorinë e parë. Kampionat që do të jetë me 14 skuadra në sezonin 2022-2023. Do të ketë një ngjeshje të pretendentëve për të fituar trofeun në kategorinë e parë, për të ngjitur në Super League, por pritet një luftë e ashpër edhe për të mbijetuar në këtë kategori. Diogo me këtë hapje të lojës për Almuçën. Almuça kërkon të kalojë për ballë të gjithëve, u mbet topin Rabošta. Fut të pas për para për numrin 7 Nikola, e ka humbur ku fundi topin. E largon Baka, i ka një lojtar të dëmtuar. Radhët e Dinamos. Në mos gaboj është Almuça, mbrojtës i Kraut Majt. Ndërkohë përgatitet një tjetër zëvendësim, pikërisht e Dinamo dhe është Prodani. Ndrit Prodani është mbrojtës i Kastriotit, që ndoshta mund të hyjë pikërisht në vendin e Almuçës. Ka dalë Diogo.
Delpi Kristal Muçapan, Veneti Prodani. Topi drejt Markut. Rivani me duar. Ndërkohë në fushë është Daia, i cili zëvendësoi brazilianin Diogo. Në fushë është sulmuesi Daia. Shtat larti Daia. Nuk e mrin dot topin këtu Nikola. Rabushta. Pas mjaftë mirë të daljet shpejt tani të Vorakëve, e ka dhe njërë topin Rabushta. Goditja e Rabushtës ndalet, i mbrim përsëri e top në këmbë Rabushta. Krosimi Stafës, Vokri largon topin. Daja këtu nuk e eviton dot goditjen nga këndi. Qëndron për para, skuadra e Vorës ka këtë mundësi tani në përmjet këti arkimi nga flamuri Majt. Topin betet aty, e largon Dixon. Daia. Topi pari prekur nga Daia, sërmësi shtatë lartë. Danaj me këtë top prapa, Dixon. Gabon Dixon. Zena. Rabushta. Top prapa, Gjemalaj, e nëzirë të gëmajta, gjithë një Gjemalaj e pason. Luan mirë Vora tani, Vrapi, krosimi për Rabushtën, në kraun tjetër edhe njërë topi këthet, për para zonës, Zena me të majtën, e këtu është në pozicion të par regullt. Nëmëri 2, Kalaku, Amerika Laku. Aksioni mirë duhet të një i Vorakëve. Dixon. Ka faul nga Marku në sulm. Ishte Vokri më sakt ai që shkaktoi faulin. Ndërkohë që Dinamo po luan me dy sulmues tani, me Daien dhe Tauland Markun. Diçka më ispostuar prapa është Danaj. Bakaj. Meri, e këthen topin prapa. Tikson. Vrapi me këtë kalim fiton faul.
përsëri lëvizje në treshen sulmuese të Dinamos. Tani ka kaluar Daia Majtas, Danaj në qendër dhe Marku Djathas, po luan me tre në sulm tani Dinamo me treshen Marku, Daia dhe Danaj. Ndërkohë ky krosim parakalon ndaj top pasyrën e portës, askush nuk është aty nga lojtarët e Voros. Tjetër zëvendësim tek Dinamo. Dy trajnerët natyrisht shfrytëzojnë në pjesën e dytë për të provuar sa më shumë lojtarë. Rivëni me duar. Ka hyrë në lojë Redon Laho. Stafa kërkon Raboshtën brenda zonës. Ka dal Sabien Lilaj në lojë Redon Laho. Zëvendësimi i radhës tek Dinamo, ndërkohë që Karaj do të hyjë në fushë për skuadrën e Voros numri 24. Gjithsesi fillimisht do të duhet të ekzekutohet kjo goditje nga këndi. Pas e shkurtër vrapi për Gjemalajn. Vjen krosimi këtu të fundit, shumë i fort, shumë i lart. Dhe njërë Gjemalaj në duel me Prodanin. Topi del të i visansore, rivëni me duar. Gjemalaj e ka edhe njërë topin, por është në pozicion të pare e gullë aty Kallaku, Amri Kallaku. Gati tani Karaj. Do dalë Sefa, numër 22, Sefa. Ndërkohë kujtoj edhe njëherë formatin e kategorisë së parë ku do të militoj Dinamo sezonin e ardhshëm, siç e thamë, përbëhet tashmë nga 14 skuadra. Dy vendet e para do të sigurojnë ngjitjen direkte në kategorinë superiore, në biznes superiore. Ndërkohë që ripërsëritet edhe formati që u anoncua mesin e sezonit të shkuar, me vendet 3, 4, 5 dhe 6 që do të luajnë play-off mes tyre për të përcaktuar skuadrën që do të përballet më tej me vendin e 8 të Abiznet Superiore. Ky është formati i kategorisë së parë, një format që ndjeshëm ka rritur konkurrencën, ka rritur interesin, ka rritur rivalitetin. Ndryshe nga disa sezone më parë ku ndarja në dy grupe A dhe B, grupi i Veriut dhe i Jugut, shkaktonte në fazën e fundit një amulli totale me ekipet që ndaheshin në skuadrat pretendente dhe ekipet që luanin për mbjetesën, por një format i tillë nuk është se dha fryte. Për këtë arsye u vendos ndryshimi i formatit të kategorisë së parë me reduktimin gradual të skuadrave. Në këtë sezon pra do të jenë 14 ekipe. Thank you.
Rivendi me duar. Tjetër zvendësim tek Dinamo. Është larguar Prodani, ka mbetur i dëmtuar i ndrit Prodani. Ndërkohë mundësi kundër sulmi tani. Kërkon topin Marku në krahun e djathtë, nuk vjen pasimi. Dajia me kokë. Ka dhe një karton të verdhë për Aboshtën. Ndërko në fushë është edhe Perloshi në vendin e Prodanit. Dajia me kokë për para për Markun. Rabošta. Rivoni me duar, Karaj tek topi. Fiton Rivoni Ymeri. Marku. Tjetër top në kërkim të Raboshtës, ka ndërhyrë Samake, pastaj Xhemalaj. Vazhdon të luajë mirë Vora, momentet mira dhe ka dhe një faull tani e fiton përsëri i zakonshmi Jasmin Raboshta. Ndeshje mjaft e mirë për të. Pikë referimi për skuadrën e Vorës. Dy skuadrat kanë kryer shumë zëvendësime në pjesën e dytë, por është Vora që duket se ka një ritëm më të lartë në raport me Dinamon. Tek topi Raboshta dhe Xhemalaj. Do të kërkohet të kryet një tjetër zëvendësim. Në lojë është portieri Jata Arbër Jata në vendin e Hidit. Ndërkohë që ka dalë edhe Gjoni. Goditi dënimi Raboshta gati për të ekzekutuar. Distanca është e favorshme. Pozicioni gjithashtu. Të ndjekim të djathën e Raboshtës. Pritje mjaft e mirë e Bakajt. Vrapi, arkimi jo shumë i sakt. Mundësi kundër sulmi tani për skuadrën e Dinamos. Faul. Jata. Shani. Ndërko është futur në lojë Gjikola në vendin e Gjonit, pra Gjikola. Shikoni presingun e Vorës, Dikson në vështirësi, arrin të pasoj topin djathas. Këtu ka faul.
Ka dal Danaj. Ka dal Redon Danaj. Për skuadrën e Dinamos. Ndërkohë që tani po luan Marku, ta luan Marku si sulmues kryesor. Daia e kthen prapa. Fau. Arrivoni me duari perché Dinamos. Qui meri shtek topi. Marku. Ndërko ka hyrë Jordi Jakub në vendin e Danajt. Taulant Marku e mban topin. Perloshi. Arrin të kaloj mirë Perloshi, mund të krosoj tani, vjen arkimi i tij drejtues së dytë për Daian e mban topin në fundit. Në krahun tjetër, mundsi kundër sulmi. Mbyllen hapësirat nga Dinamo. Vëni me duar. Shkajm. Madhje është faul. Tjetër top që del te i vje sansore edhe njerë i vënje. Rabošta. Gjemalaj. Gjithë një Gjemalaj, nuk arrin do të pasoj. Ndërkohë ka hyrë në lojë Jakupi. Dhe të shohim ka dalë Rabošta në mos gaboj. Marku arrin të kaloj, gjithë një taulant Marku niset për para, ka një tregje nga Vanella, faul dhe karton i verdh për numrin 4, Elion Stafa. Samake. Dixon. Rymeri përpiqet me kokë, në tej Perloshi, ma ti ishte Daia. Marku. Rymeri niste to për para. Ja dhe kjo tentativ me kokë dhe ka dalë sak portieri Jata. Albër Jata. Gradualisht mbrim në 10 minutat e fundit të ndeshjes. Vazhdon
Rezultati 0-1 Kryeson Dinamo prej minutës 24 në të gol të Asion Dajs, nërko këtë topi rifituar nga vorakët e mbasin shpejt. Meri Samake do prapa të Bakaj. Marku, gjithë një tavlant Marku, arrin të pasoj në qender dhe nuk arrin të Daia në momentin e parë, vazhdo në aksioni, Daia kërkon të tribloj, nuk pason për Ymerin, dhe gojët e gëjist, mundësin ku të rësulmi në kraun tjetër, me vrapin. E mban topin vrapi, i vënojt shumë, gjithë një vrapi, lëviz mirë, tenton të godas, dhe umbet mundësin për të rezikuar. Ymeri. Ymeri fiton faul. Dy zëvendësime të tjera tek skuadra e Vorës, del vrapi në lojë numri 44 Xhabati. Agim Xhabati do të hyjë në lojë edhe Dedej. Dhe kështu e ka aktivizuar të gjithë pankinën trajneri Mërgjyshi. Gati për tërë në lojë edhe Dedej, do të dalë në mos ka bojë Gjemalaj. Po, do të dalë Gjemalaj, numri 8. Orian Gjemalaj. Dixon. Asion Daja. Samake. Fut të top për para. Shumë në thellësi. Stafa. Të prapa dhe një tek Bakaj. Për sëri Samake. Marku. Një dhe topi larguar nga portieri Jata. Samake. Daja. Vazhdon të qëndrojë në fushë Asion Daja. Është ai që luan në rolin e Lilaj tani. Në këtë minutë është larguar kapiteni Sabien Lilaj. Perloshi Daja. Daja. Arin pasoj për para. Topin e kontrollojnë vorakët tani. Dedej, Henry Dedej. Xhabafti. Kallaku. Zhvendoset loja në kraun tjetër. Edhe këtë topi rikuperuar. Nuk arriti dot Zena. T.
Tjetër zvendësim në radhët e Dinamos del Daia. Arrin të kaloj për një qas Marku, vazhdo të mbaj topin Marku, krosimi i ti e ka goditje nga këndi e lërgoj topin Gjabafti, Agim Gjabafti. Gati krosimi. Vjen Arkimi Ullut, ky devim dhe Dixon nuk arrin dot të godas portën vetëm rrimin e fundore. Minuta nga fundi kohës rregullt në këtë test miqësor. Dinamo përballë Vlorës. Kohë këtë topi gabuar nga Vurakët. Mundësia tani për Blut. Edhe një ka arrivën një fundore. Nikola këtu nuk arrin të kaloj. Tjetër faul. Goditi dënimi tek topi është numri 5 Shani. Ndërkohë në vendet Dajas ka hyrë Ziu, pra loj për skuadrën e Dinamos. Topi del TV Sansori, i vëni me duar. Meri këtu fiton faul. Dixon. E ka dhe njërë topin e zhvendosë së lojën djathas. Dikim dhe këtë kalim në mes fush. Ka faul. Do dalë edhe Asion Daja, bëhet ndeshja edhe për mesfushorin veteran, 33 vjeçar. Sa
Hamake. Kërkoj që Imeri vazhdo në kërkoj mbrojtë i majtë gjatë gjithë saj pjesët e dytë. Pasi u largua Muqa, ndërko u largua edhe Prodani i dëmtuar për këtë arsye. Është postuar mbrojtë i majtë Imeri. E ullë topin Samake. Ziu. Nuk arrin të pasoj Samake për Dixon. Praktikisht ka ndruar komplet ekipin Dede me përjashtim të mbrojtjes të treshes Dixon, Samake dhe Ymeri që po luan mbrojtësi majtë. Nërko që dysha e mbrojtjes e qendrës është e pali vishme në këndeshe Dixon, Samake. Pikërisht Samake. Ziu për Ymerin. Dhe njërë Samake e këthem prapa. Topi akoma më prapa. Që është Bakaj. Në lojë është edhe Deda. Deda hyri në vendin e Asiondajës. Jemi në gjastet e fundit të ndeshjes. Dixon e këthen të Bakaj. Topi gabuar i portierit Rivani me duar i përket vorës me Gjavbatin. Ziu rikuperon këtë top. E mbron më të i Ziu, kërkon të kaloj, arrin të pasoj. Këtu kërkohet Marku, nuk vjen dot në zotrim të topit. Gjavbati në duel me Ymerin. Ziu fiton faul. Goditje dënimi në favor të skuadrës së Dinamos. Edhe një herë faulin ndaj Ziut. Ymeri. Edhe vertikalizimi për Markun. E mban topin në loj Marku. E pason Matej, kjo mundësi. Largoj topin nga mbrojtja. Dhe këtu dëgjohet sinjalizimi përfundimtar. Mbyllet kjo ndeshje miqësore, ky test përgatitor mes Vorës dhe Dinamos. Fiton Dinamo me shifrat 0-1 me golin e Asiondajës në minutën e 44. Test që natyrisht i ka vlejtur të dy skuadrave, veçanërisht Vorës që u përball me një skuadër shumë të fortë në përbërje dhe natyrisht me objektiva të tjera. Regjia rikthen edhe njëherë golin e Dajës, ndërkohë që këtu kemi mbritur në fund të këtij transmetimi. Miqtë e RTS Sport nga Uner Mal Muskaj, miru dëgjofshim.